Nëse në pjesën e parë të kësaj video pam se gjuha një rrokshë muzikale shqipe, shkencërisht është në kufit kohor 48.000 vjeçare vjetër, kusht ky për gjuhën mëm. Tani në këtë video mbahuni fort se shkojmë në një humbëtir kohore, ku vetëm gjuha shqipe i ka aftësitë për të udhëtuar. Paragjuha. Paragjuha është ajo e folur e njeriut primitiv pa rregulla, me fjalë të thjeshta, e thjesht të radhitura pa rregull. Fjalë të përcaktuara, pa gramatik precize, pa pauzat e ndarjes së fjalisë, dhe pa rregulla zgjedhimi apo lakimi, pa njëjës dhe shumës, dhe pa fjalët gramatikore, para fjalët, lidhsat, përcaktorët. Minimumi që vetë shkenca e pranon si gjuhë 300.000 vjeçare, pra është një kufi midis Homo erectus dhe Homo sapiens. Fakt. Element të paragjuhës hasen çuditërisht në shqipen gege, sidomos në nën dialektin e Tropojës, ku mund të japim disa shembuj si frazat: a u, jam unë, ua, unë jam, ja e u, eja tek unë, ja a, nëna është këtu. Karakteristike e kësaj gjuhe është fakti se ne mund të ndryshojmë rendin e fjalëve pa ndryshuar semantikën, pra kuptimin. Pasi fjalia mbar gjithmonë të njëjtin kuptim, të lira dhe fleksibël. Marrim një frazë primitive: ja a i tu, nëna është këtu. Merr kuptim në të gjithë kombinimet e mundshme. Ai tu ja është këtu nëna. Aja i tu është këtu nëna prapë. Këto modele tregojnë një vjetërsi shumë të madhe të shqipes gege, minimum që vetë shkenca e pranon si gjuhë 300.000 vjeçare, pra si që thamë, në një kufi midis Homo erectus dhe Homo sapiens. Pra kemi gjuhë që flitet e është e gjallë akoma, e cila o mundëson studimin e pa kufi gjithë gjuhëtarëve, zgjidhjen e pothuajse gjithë enigmave gjuhësore. Për ju që i shihnit gjëra dyshusat, nuk mbaron këtu, përkundrazi këtu fillon e zbardhet gjithçka në lidhje me fjalët që njeriu filloi t'i krijojë. Ndaj, nëse a është unë e gegnishtes, të vjetra sa vet jeta, ushtojmë fjalën një rrokshë tok, e pas saj fjalën tjetër një rrokshë të vjetër sa vet jeta ton. Kemi autokton, jam unë në tokën ton. Doja t'u pyesja ju tani, fjalët shqip të përngjitura, a nuk janë një fjali e tërë në gjuhën shqipe që tregojnë saktësisht se po flasim për njeriun i cili jeton në tokën e tij? Për ju që i shihni gjëra dysh, shihni tani pikën tjetër se ç'thot shkenca e gjuhësisë për gjuhën mëm që të kuptoni më thjesht. Shkenca moderne e gjuhësisë sot pranon se nëse fjalët e
gjuhëve beta, cika, delta dhe fuka janë shumë rrokshe dhe përgjatë ndarjes së tyre fonetike na japin fjalë një rrokshe dhe fjali të vogla të një gjuhe muzikore alba. Kjo na mundëson që në një etapë të caktuar të gjejmë lidhjen gjenetike ose më saktë etimologjinë e vërtetë të fjalëve dhe sigurisht na dërgon drejt origjinës së vërtetë, që do të thotë të përcaktimit e asaj që ne e quajmë gjuha nën e të gjitha gjuhëve. Pra shkencërisht dhe vetëm shkencërisht dhe vetëm me sa na thot vetë shkenca moderne e gjuhësisë. Gjithë fjalët e cilësdo gjuhë, nëse përgjatë ndarjes së tyre fonetike na japin fjalë një rrokshe dhe fjali të vogla të një gjuhe muzikore, të cilat do të na japin etimologjinë dhe kuptimin e fjalës, atëherë kemi gjetur etimologjinë e vërtetë të fjalëve dhe bashkë me to dhe gjuhën mëm. Pra në këtë pikë, përderisa shkenca e pranon dhe ne kemi në dispozicion gjuhën mëm, loja me dyshuesa dhe dyshime mbaron këtu. Këtu ne mund t'ju shpjegojmë shkencërisht etimologjinë e saktë të fjalëve që mund të gjejmë anë mban. Gjë që do ta bëjmë me patjetër dhe unë do t'ju sjell video të panumërta me fjalë nga gjithë bota, të cilat ndahen dhe na japin fjalë një rrokshe ose fjali të vogla të gjuhës muzikore, siç e ka përcaktuar vetë shkenca, të cilat kanë një semantikë se kuptim në gjuhën shqipe. Matricat gjuhësore. Matricat gjuhësore quhen ato fjalë një rrokshe, të cilat u krijuan nga gjuha e parë e nga të cilat u formuan fjalë të reja shumë rrokshe. Dhe nëse gjurmon fjalët që përdorin gjuhët sot, do të shohim se ato janë prezente brenda tyre, pra matricat. Kështu na thot shkenca e gjuhësisë, pra. Shembull, një matricë e gjuhës shqipe, ma. Në këtë fjalë primitive që përdoret akoma në shqip kemi kuptimet ma, mama, nën. Dhe si rrjedhoi kjo ka kaluar në për gjithë gjuhët e tjera, siç e shihni. Matrica ma, e cila vjen prej gjuhës mëm, kuptimin e saj e ka në gjuhën shqipe. Ma e barabart me man ose mban. Nëna është ajo që mban fëmijën për 9 muaj në barkun e saj e gjithashtu, dhe pasi ai lind, ajo e mban, është përgjegjëse, kujdeset dhe është detyra e saj të mbaj fëmijën. Pra, matrica e gjuhës shqipe mëm, ma, është një fjalë shumë e vjetër e cila u krijua dhe emërtua kështu nga logjika e thjeshtë e njeriut primitiv, që emërtonte në bazë të funksionit dhe karakteristikave të asaj që emërtonte. Pra ma, mama e me radhë, shpjegohen e kanë një semantik, pra kuptim, nga matrica që ndodhet brenda saj. E kjo matricë i përket gjuhës mëm, që në këtë rast është gjuha shqipe. Edhe vetë emërtesa moderne që shpikën gjuhëtarët matricë, që tregon fjalët kuptimore të gjuhës mëm, matricën e saj e ka në shqip, gjithashtu dhe kuptimin e plot të fjalës. Por në këtë pikë le të kthehemi tek gjuha mëm e të shohim se si fjalëformimet e saj i mbështet në një logjik të plot kuptimore,
kusht për gjuhën mëm nga gjuhësia moderne. Matricat kuptimore. Në këtë pikë ne mund t'i drejtohemi foljes së parë të gjuhës së njeriut primitiv. Folja A është njeri, është kafsh, sen, pim, ose një fenomen. Por kjo folje tregon dhe prezencë, pra është dhe emër. Në këtë rast, fjala A është matricë, fonem është folje, është dhe emër. Pra, aja, në këtë rast është matrica e fillimit për të gjitha matricat e tjera. Thënë ndryshe, është fillesa e konceptit gramatikor primitiv. Pra ka funksion shumë dimensional në gjuhë dhe përrjedhoj konsiderohet si fillesa e fillesës së gjuhëve. Le të fillojmë e të shtillojmë ekuacionin e saj kuptimor, duke i shtuar foljes primitive A, duke i shtuar parashtesën bashkëtingëllore P, kemi foljen ap, jap. Është e përpasoj u pa. Nga ana tjetër kemi po matricën e shënuar A, me prapashtesë matricën bashkëtingëllore P, na jep foljen pa. U pa dhe do me thënë është, e nëse është, objekti është, ekziston mundësia që ja jap. Pra kemi kuptimin matricor drejt për drejt dhe me përmbysje. Ky ekuacion semantik, pra kuptimor, fjalë krijimi është vërtet mjaft i qartë dhe kuptimor. Nëse përdorim njëkohësisht matricat K dhe P, folja primitive A është, me parashtesë jep foljen K, dhe kjo e fundit duke i shtuar prapashtesën foljen ap, krijon foljen tjetër kap. Foljet kap dhe ap mund të quhen folje metonimike, pasi dy idet që përçojnë dy fjalët krijojnë një lidhje ska-skap, nga ka, kap dhe sa, nuk është, sap, nuk jap. Do me thënë, është nëse ka, kam, çka kap, dhe nëse kam, çka jap, ap. Dhe e kundërta, sa, e nëse s'ka, s'kam, s'ka kap, e nëse s'kam, s'ka ap, jap. Këtu mund të shohim qartësisht procesin e krijimit fillestar, evolucionit dhe përsosjes së logjikës së njeriut primitiv mbi realitetin përreth, paralelisht me gjuhën muzikale dhe kuptimin e saj. Por ju kureshtar tani se me dyshusat mbaruan punë. Do të takohemi në pjesën e tretë të serialit të videove për gjuhën mëm. E deri atëherë, mirupafshim bashkë.